kur ne kemi mbështetur prej ditës parë reformën drejtësi, ka qenë bindja jonë që institucionet e reja të reformës drejtësi duhet godasin këdo që shkel ligjin dhe që shpërdoron financat publike të këtij vendi. Dhe ajo që unë duhet ju them është që Partia Socialiste e Shqipërisë ka vendosur një standard që uroj dhe u bëj thirrje që të gjithë tha forcat e tjera politike të bëjnë të njëjtin gjë. Ato stushe nuk është më pjesë e Partisë Socialiste, ka detyrimin ligjor të bëjë një betejë të tillë ligjore, dhe ndërkohë që edhe zonja në fjalë që ju referoni, sepse këtë standard ne kemi vendosur prej shumë kohësh tash. Dhe Partia Socialiste e Shqipërisë nuk ka asnjë, do të nuk mban asnjë përgjegjësi për çdo person i cili këtë betejë dhe këtë hesap e ka personal me drejtësi. Dhe ju për shembull mund të jeni ndjeni që ja në këto ditë kanë qenë edhe dy kryetarë tjerë bashkisht ose ish kryetar bashkisht, njëri nga Lëvizja Socialiste për Integrim, tjetri nga Partia Demokratike, që janë në hesabet e drejtësisë, që njëra u dënua dhe tjetri është marrë person në hetim, dhe dallimi mund ta bëni shumë thjesht. Reagimi i Partisë Socialiste gjithmonë do të jetë i njëjtë. Partia Socialiste nuk mund të bëhet pisë nga asnjë individ që në një moment saktuar ka marrë një mandat përfaqësimi nga Partia Socialiste. Përgjegjësia është vetëm personale. Dhe kemi besuar dhe besojmë dhe jemi shumë krenarë që kemi çuar përpara reformën drejtësi dhe gjithë ata që kishin aludimet që po bën spaku apo si po reagon drejtësia re, tani të shohin rezultatet. Ky është vetëm fillimi i një procesi goditje të çdo lloj fenomeni dhe kryeministri ka qenë shumë i qartë në këtë aspekt.